E kuptoj, nga ana tjetër, pretendimi është që kjo të ndiqet e sigurisht që do të ketë kohë, po punoni ju për të negociuar me ata punonjës minimalisht që janë ndërkohë pjesë e kompanisë dhe janë në këto procese, që të tërhiqen të bëjnë një hapas. Shiko, ne Kanë filluar negociatat realisht me ta, nuk që të paktën të mos i vazhdojnë proceset të 100, po nuk të mbeten në... edhe zëvendëskryeministra ishte shumë e qartë. Ne nuk kemi ndërmend të merremi se cili mund të bëjë zgjedhjen e vet. Kontrata e tyre punës është në lidhje me punën që ata kryejnë. Në qoftë se pa diskutim nuk do të kryejnë dhe të kenë performancën, do vazhdojnë proceset e tjera, por në asnjë rast nuk do ketë negocime ose presione në lidhje. Nëse ata kanë menduar të ndjekin një rrugë e cila është Jo jashtë presione, po them për proceseve negociata, të le themi punës. diskutime që të tërhiqen dhe të marrin ai sa Tani kompania mund t'ju japi. ne jemi gjithkohës duke Me punuar, gjetë një rrugë të ne mesme. jemi gjithkohës duke punuar në lidhje me këtë proces. Ne nuk mund të negociojmë me një gjë që na duket që nuk është e drejtë në një shoqëri e cila ka qenë e falimentuar, një shoqëri tregtare, jo institucionet e tjera që rregullohen me VKM dhe shpërblimet e pagat e tyre rregullohen me VKM të caktuar. Por vendimet e shpërblimeve dhe paga në bazë të kushteve financiare që ka shoqëria merren për secilin nga punonjësit dhe janë pranuar nga ata, pa kryer pretendime të tjera në lidhje me këtë proces. Madje vazhdojnë të punojnë duke pranuar këtë formë shpërblimi, nuk besoj që ka negocime për një skem të caktuar, të cilët mund të jenë drejtuar nga punonjës të tjerë. Po jo, Pra, nuk po ky flas proces... negocime për skemën, po flas që nëse një pjesë atyre që janë aktualisht punonjës në Ujësiellës dhe i kanë nisur këto procese, pretendojnë vjetërsinë në punë. Le të themi ju mund të bëni një marrëveshje apo mund të uleni në bisedime për t'i thonë mos e pretendo vjetërsinë që nga 2004 sepse është parashkruar, po të paktën 3 vitet Ne e fundit ti mund ta nga marrësh nëse se ke janari në marrë. 2024 në kontratën individuale, në pagën e tyre është përfshirë edhe vjetërsia e punës dhe Po shpërblimet thua, e nga tjera. janari Që këto është kanë formuar filluar të shoqëria, paguar. po pa tjetër. Që kur është formuar shoqëria e re rajonale Vlorë që përfshin edhe Imarën edhe Selenicën, me kontratën individuale të marrë nga Këshilli Mbikëqyrës, janë përcaktuar dhe shpërblimet përkatëse, vjetërsia, klasa e shkollimit, pra jam me studim të lartë ose jo, vështirësitë në punë dhe kushtet e tjera të Pagesa shpërblim. ushqimore Pagesa, e disa tani pretendime edhe të për tjera. pagesën ushqimore po ju jap një shumë. Se është një nga pretendimet Sa të ishte cilat 300 lek në ditë? E parashikuar të ka paktën në një vendime vendim që po. avërsisht, po kjo ka qenë e parashikuar në shoqërinë e Vlorës deri në 2018. Ndërkohë që nga auditi i KLSH-s është rekomanduar që shoqëria duhet ta heqë Sa nuk shpërblimin, e përballon dot? jo se nuk e përballon, po punonjësit punojnë nga ora 8 deri në 4 pa pushim dhe janë brenda bashkisë së tyre. Pra nuk ka nevojë që të kenë një trajtim ushqimor, as nuk ka një pushim gjatë drekës në lidhje me këtë proces, dhe koha punës ishte e tillë që nuk duhet dhe shoqëria ka zbatuar një rekomandim të KLSH-s. As kjo nuk është pranuar nga gjykata.